Emisioni Emocionet e Pas Ndeshjes, që transmitohet më njëherë pas përfundimit të ndeshjeve të vllaznisë në ekranin e RTS Shkodra, ka vjuar edhe mbrëmjen e sodierës duke analizuar ato çfarë prodhoi klasike e futbollit shqiptar Vllaznia Tirana. Duke komentuar barazimin 2-2, specialisti i futbollit Ardit Mani, një i ftuar i përhershëm i këtij formati televiziv, ka përcjell vlerësime sidomos për autorin e dy golave, kapitenin Balaj, por edhe kritika në adresë të prapavijës Kuqe Blu. Tirana është kocke fort për Vllaznin, ekip që kishte të gjitha mundësitë të merrte edhe fitoren. Vllaznia hini me një dëshirë për me lujt, për me shkujt rezultati, por gabimet taktike pa falshme në fazën defensive, them drejtën, çalojm, kena probleme. Normalisht edhe golat po ti shohim avash, janë disa gabime ku nuk markojmë një kundër një, lajm lirshëm në zonë. Për javën e tretë të Abisnet Superiore, Vllaznia luan të shtunën e kësaj fundjavë në transfert me Skënderbeun e Korçës. Kishim një super bal sot, me të thonë drejtën, kam përshtypjen që është njeriu i ndeshjes, i cili me dëshirën, me grintën dhe pikën e referimit që bala është, të thëmë të drejtën, mori ekipin për para, normalisht me atë super gol që bani, i dha një motiv tjetër, por mos harrojmë edhe futja e krymit në loj, bani një marsht ma tepër për Vllaznin. Pas dy javëve të para, Vllaznia ka grumbulluar 4 pik me bilancin 1 fitore dhe 1 barazim me golavarazhin 4-3.